Me burrin që s'i mora Mozës, kam këtu screenshot të një story të Zhakut disa ditë më parë. Dhe thot, me burrin që s'i mora Mozës te një restorant, nuk e di se ku bëhet. Po s'ja kam marrë, është tjetër, është tjetër, edhe një herë, është tjetër t'ja marrësh, është tjetër t'ja ta shijosh. Shiko, Zhaku këtë gjën, këtë gjën e ka bërë për... Një minutë mos më ngacmo tash ti, se s'ja përtoj, s'ja përtoj edhe unë fort. E ka bërë për ngacmuar publikun. Atë krijesën unë e njoh. Okej. Që është jo Zhakun, se për çdo femër në këtë botë unë kam respekt dhe nuk edhe në qoftë se si u drejton. Ke parasysh, po, nuk kurse për atë krijesën, domethënë nuk kam një respekt shumë të madh, sepse unë i kam ditë përpara shumë gjana se sa t'i dinte Moza. Po nuk mund ndërhyj në jetën e njerëzve të tjerë, ke parasysh. Pra në mënyrë kategorike. Sepse është totalisht e qëllimshme me burrin që s'i mora Mozës. Sapo ka dalë nga ferma, shfrytëzon vëmendjen dhe gjuan. Dakord. Shiko, Zhaku, ngacmime. Zhaku është Zhak. A ju thash që do ta merrte Moza Zhak? Në kuptimin figurativ. Rrek e tërhoqi dhe po si i hoqi nga fakiri se për 24 orë krejt magnetin të dyja. Pra po të ishin ba të dyja, po mos i harxhonin kot energji Mozës, si shumë të tjerë aty, bashkë me Mozën aty do të kishin bërë një spektakël.